Procesi vaksinimit efektiveve të policisë ka nisur dhe në qytetin Elbasanit. Aktualisht janë përgjigjur pozitivisht kryerjes së vaksines 400 punonjës, ndërsa mbetet ende i lartë numri efektiveve që e kanë refuzuar, kjo për shkaqe shëndetësore, apo dhe arsyet e tjera. Vetat a theksuan se me procesin e vaksinimit ndjen më të mbrojtur nga COVID-19. Është shumë e rëndësishme ta bëjmë vaksinën gjithë. Nuk ka asnjë të keqe, vaksina ti se bëjmë me kohë. Absolutisht nuk kishte pse të ishte i vështirë. Bëm vaksinën, ishim planifikuar, kishim bërë listat. Sot filluam, jemi në momentet e para, do vazhdojnë me radhë gjithë punonjësit e policisë, do vaksinohen, për arsye se është një kategori njerëzish që ka risk të lartë. Për të shmangur grumbullimet dhe lëvizjet e panevojshme, punonjësit e policisë do të vaksinohen në qytetet ku punojnë. Pran kësaj qendre, pran qytetin Elbasanit, do të vaksinohet punonjësit e policisë që punojnë pran drejtorisë të qarkut të policisë, ndërsa policët që punojnë në Librazh, do të vaksinohen pran qendrës vaksinimit Librazh, ato të Gramshit në Gramsh dhe kështu me radhë. Pra i kemi krijuar gjithë mundësinë që të kursejnë kohë dhe ta marrin shërbimin në kohë sa më të shpejtë. Procesi vaksinimit tek uniformat blu ka nisur dhe në qytetin e Kuksit, ku 165 efektiv të komisariatit të Kuksit, si dhe 22 efektiv të policisë bashkiake, i janë drejtuar pikave të posaçme. Më e sigurt, jam shumë i qetë për momentin, s'ka mas një lloj shqetësimi. Se po e mora vaksinën dhe ndjehem shumë mirë dhe i ftoj të gjithë edhe pse më bë vaksinën, më ta bën vaksinën, është gjëja më e mirë për shtetin dhe për çdo gjë. Nuk kam asnjë lloj problemi, ndjehem çik më i sigurt. Vaksinimi në radhët e policisë ka nisur dhe në qytetin e Shkodrës.